Një 34 vjeçar shqiptar i dënuar në Greqi për vrasje është arrestuar nga autoritetet italiane. Mediat e vendit fqinj raportuan se Erjon Bizi u prangos nga policia e Kazertas, ndërsa prej 13 vjetësh ndodhi në kërkim ndërkombëtar. Ai ishte shpallur fajtor për një vrasje të qëllimshme të kryer në Athinë në vitin 2003 dhe ishte dënuar me burgim të përjetshëm. Arrestimi i shqiptarit erdhi pas një kontrolli të identifikimit të shtetasve të huaj. Aktualisht ai gjendet në një burg të Kazertas në pritje të ekstradimit.